si aktivist për të drejtat e njerëzit dhe themelues i pubit të parë queer në Kosovë, Bubble është përfshirë në angazhimin qytetar që nga mosha 16 vjeçare, duke pasur një ndikim të rëndësishëm në komunitetin LGBTIQ+ në Kosovë. Unë jam Lend Mustafa, jam aktivist për të drejtat e komunitetit LGBTI në Kosovë. Jam përfshi që në moshën 16 vjeçare, që tash po bëhen 10 vite që jam i angazhuar në lëvizje në mënyrë aktive, edhe kom fillu si vullnetar, kom fillu si veç një person i komunitetit që ka dëshirë me nimu komunitetin, po edhe më zhvillu për vetin në atë aspekt. Edhe do me thonë tu që një përfshim, tu mësu edhe tu angazhu edhe ma thell në lëvizje, tu angazhu në organizatat shëshërisë civile, ku gjatë ati rrugtimi ka lindë edhe ideja për me bo diçka si që është Bubble, si që është hapësira e parë publike e dedikuar komunitetit LGBTI në Kosovë. Nevoja për mu përfshi në lëvizje ka orë ma shumë si nevoja për mbushjes të mbrenshme si personi komunitetit LGBTI, të e po edhe sfida që i përjeton komuniteti jonë, po edhe në përgjithsi saj përket avokimit për të drejta LGBTI në Kosovë. Në vitin 2022, Lendi hapi pubin e parë queer në Kosovë, Bubble. Vend ky i cili ka ofruar një hapësirë publike të sigurt dhe gjithëpërfshirëse për komunitetin LGBTIQ+, pa ngacmime dhe paragjykime, dhe duke ju ofruar qasje në mbështetje dhe burime që më parë nuk ishin të disponueshme. Të e marë parasysh në gjatë periudës që jam angazhu, pjesa më e rëndësishme e aktivizmit më ka dokë ndërtimi i një komunitetit. Me pas një hapsir ose veç me qenë një grup i komunitetit që punojmë bashkë dhe animojmë njëri tjetrin me u zhvillu. Tu punu në organizata shoqërisë civile, gjithashtu shpesh herë kom punu në për kafeteri të ndryshme si punë të dytë, edhe kom pas si mundësi tepër të mirë me pas një ambient ku na takohëm, animojmë njëri tjetrit, iniciojmë bashkë aktivitete. Edhe para 5 viteve Bubble u ndërtu si koncept. Për 5 vite me radhë, Bubble ka qenë veç emër dhe ka qenë e pa qarë se qysh kish me funksionu një hapsir, qysh kish mujt me vetë financu një hapsir e t'il, edhe tu fol me shoqni, tu fol me bashkë dhe me lust e Bubble, kemi vendos me hapsi lokal në qendër të Prishtinës, dhe ka qenë e pa mundur financimi një projektit e t'il, se shumica e për krasve ishin të fokusum në organizata shoqërisë civile ose iniciativa të tjera jo formale, po të e marë parasysh që Bubble funksionon si biznes, ka qenë pak ma problematike, deri sa ma në fund EED, European Endowment for Democracy, e ka marë parasysh aplikimin tonë edhe na ka financu qysh prej fillimit. Një vit kemi bashkëpunu me organizatën EED, edhe kanë mundësu hapin e një hapsire të tjile, cila tash njëhet si i vetëmi queer bar në Kosovë, me gjithë nuk duhet me u harru që rreth vitit 2012 ka qenë një tentativë për me hap një lokal dedikuar komunitetit LGBTI, u quajtë Pure, mirë po nuk ka zgjat fatkesisht për shkak që situata ka qenë më ndryshe edhe reagimet e publikut kanë qenë më të ashpra pak. Fatmirësisht sot Bubble funksionon në qendër të Prishtinës, është hapësirë dedikuar për komunitetin LGBTI. Në atëherë qysh në hapje të Bubble, definitivisht kemi qenë krejt në ankth, se s'kemi di çfarë reagimi kemi me prit, po përveç reagimeve nuk e kemi prit që kemi me pas një numër të madh të vizitorëve. Me gjithë se u shpërnda eventi i hapjes, ka pas shumë komente prej komunitetit që unë s'kisha guxu me shku. Dhe kemi marrë krejt masat e sigurisë të nevojshme, kemi pas asistencë policore për 5 net resht, dhe kemi pas sigurim fizik, kemi panik buton, kemi kamerat të sigurisë dhe alarm. Dhe të i marrë parasysh krejt masat që i kemi marrë për siguri, prapë se prapë ekzistoj ke frika që nështëta komuniteti nuk është gati me ardhë me frekuentu një hapsirë publike që po dihet prej krejtë shoqërisë kosovare që është hapsirë dedikuar për personat LGBTI. Edhe në hapje erdhen diku 30 vetë, se kemi bo hapje në ora 5, thamë okej, qika që është, edhe bohët ora 8, 9, edhe jënë përmi 300 vetë në lokal. Diri mo hapsira jo nuk i zike edhe ishin jashtë
jashtë lokalit të nej personat komunitetit. Dhe definitivisht na dha shpresë për me vazhdu. Ka qenë sukses shumë i madhë, ka qenë definitivisht shumë edhe emocionuese për neve, me di që kemi ka shumë për krahas, po edhe personat komunitetit LGBT që dojnë me frekuentu. Edhe mas neve fillu më inspiru, qysh mujna na me ja kthy komunitetit këto të mirë, edhe vazhdu me evente të ndryshme. Kemi provu me ofru shumë hapsir për artistat komunitetit LGBTI, edhe kemi kriju një sken ku jemi tash, që është e dedikume për performuesit drag, për poetët ose shkrimtarët, për këngëtarët LGBTI që nuk kanë hapsir me shpreh talentin edhe me monetizu artin e tyne. E kemi ofru si hapsir Bubble, ku normal iftojmë edhe paguam për pjesën për performancën që ofrojnë. Përveç kësaj e kemi pa që ka edhe disa persona tjerë të komunitetit LGBTI që jo domosdoshmërisht mujnë me ofru diçka për një biznes si Bubble, edhe çka bojmë është i iftojmë performues, po të njëjtën kohë organizojmë fundraising events për me ngrit fonde për persona transgjinorë ose jo binar që dojnë me fillu tranzicionin. Deri me tash, Bubble u hap me 15 prill të vitit kalum, do me thonë tash i kemi mbush një vjet, deri me tash i kemi mbulu fazat e para të tranzicionit për 7 persona. Ato organizime vazhdojnë hala me kërkesë të komunitetit. Në bastë, do me thonë, e kemi hapsiren me ardhë dikush prej komunitetit me bo kërkesën për një fundraising event, edhe 100% e fondeve të asaj natë shkojnë të individin e fjallë. Marë parasysh rëndësine kësaj kauze dhe nevojës për një hapsir publike queer në Kosovë, Rina Kika, si aktiviste për komunitetin LGBTIQ+, ishte një ndër zërat e shumt që haptazi kam përkrahur nismën e lendit. Unë jam Rina Kika, jam avokate dhe hulumtuese për të drejtat e njeriut dhe punoj në Kosovë, që 6 vite angazhohem në të drejtat e njeriut, në fushat të ndryshme, dhe një prej fushave që mas shumë tim më ka interesu për angazhim është janë të drejtat e komunitetit LGBTI në Kosovë. Në vitin 2018 më ka ra me përfaqësu Blert Morinën, që është një prej personave të parë transgjinor që e ka sfidu dhe e ka fitu rastin e ti për njohjen e identitetit të ti gjinor. Lendin e kom njoft për shkak të aktivizmit të ti publik, në të njëjtën kohë kom qenë e mahnitun me guximin e ti për me i fol publikisht çështjet që kanë të bëjnë me të drejtat e ti individuale për njohjen e identitetit të ti gjinor, po ashtu edhe me angazhimin e ti për njohjen e përgjithshme të drejtave të komunitetit LGBTI në Kosovë dhe po ashtu në zonjën e hapsinës e cila i ka mundësu shumë personave LGBTI për mos me undi vetë edhe me undi të përkraun edhe me undi që munën me full me dikon për qështjet që i takojnë atyne. Lindi i din për hapjen e një lokalit të til e ka nda me mund para shumë kosh. Kom qenë fascinume me i din që të egzistoj një hapsire til në Kosovë, në Prishtinë. Për shkak se nevoja ka qenë aty, nevoja ka qenë shumë e pranishme për personat LGBTI me pas një hapsin ku ata munën me qenë vetë vetja, ku munën me undje ashtu që shëndjehen, me undje të sigurt, me undje të përkrahën, edhe me qenë në një hapsin që i pranon ata për ashtu se qysh ata janë. Kë ka qenë një procesi i vështirë besaj që ja ka vlejt jashtëzakonisht shumë, unë sa herë vinë Bubble një jem shumë mirë kur i shoh sa shumë tri edhe treja janë këtu në këtë hapësirë, janë vetja dhe janë shumë shlirë ndihën në të qenërit ata që janë. Në kohën kërë unë kom qenë për shumë në shkollë të mesme, kjo ka qenë e paparamenushme me egzistu një hapësin e tilë për personat queer në Kosovë, edhe tash e kemi një hapësin e që edhe udhëheqet prej personave queer, e që është menoj shumë do me thonë se për të gjithë që ta kemi një hapsin t'il që kryon mundësi për personat LGBTI që me u njoftu edhe me njën e tjetrin edhe me pas një hapsin ku kalojnë kohën e lirë edhe ku munën me qenë vetja. Që ndoshta nuk i mundësohet në shpe, ndoshta
po mendoj në shumë raste e dim se ka mos pranim të madh shoqëror në Kosovë për personat LGBTI, kështu që krijimi një hapësire të tillë ka qenë i domosdoshëm edhe ka qenë një diçka që ju ka dashur shumë qytetit, po edhe Kosovës. E shpresoj shumë që ka me pas edhe hapësira të tilla në qytete tjera të Kosovës. Lindi është një prej personave më të guximshëm që unë i një, edhe është një prej aktivistëve që më shumë të frymëzon në Kosovë. Vërtetësia e interesimit të tij, kurrëshja e tij edhe dëshira e tij për me dhënë kontribut për personat LGBTI në Kosovë e ka kriju një hapsinë të tillë. Edhe nuk është veç krijimi një hapsine, po është edhe Lindi që e bën ato shumë të veçantë dhe që e bën aq të përzemërt për personat LGBTI që me ardhë këtu, me undit sigurt edhe me undit që mundën me kalu kohën këtu pa unit rrezikum edhe pa unit paragjykum prej kërkujt. Për të njohur angazhimin e guximshëm të Lendit dhe festuar hapjen e Bubble, angazhimi ky, i cili ka mundësuar përmirësimin e përgjithshëm të mirëqenjes së personave LGBTIQ+, KCSF i andan çmimin për demokraci 2022. Një prej sfidave më të mëdha që i kena përjetu në Bubble u konë mungesa e motivimit edhe vullnetit me vazhdu. Se është definitivisht punë që jep edhe shumë rolë merë, edhe me fitu çmimin për demokraci u konë një rimbushje e baterive për krejt stafin e Bubble për me vazhdu edhe me qusë sa ma largë. Përveç që na ka motivu, që jemi vlerësu për punën që e kemi bo, e falenderojmë shumë edhe personin që na ka nominu, përveç motivimit, na ka dhonë edhe një shtys për me rrit Bubble, për me investu halon në Bubble, edhe me rrit si biznes që me mujt me kriju qëndrueshmëri për ma largë. Bubble përveç çmimit për demokraci, ka fitu edhe dy çmime tjera brenda një viti, ka qenë çmimi i YHR-s, si iniciativa e vitit edhe ka qenë prej Sofra Awards, që është një iniciativë për komunitetin LGBTI kudo që ndodhen në botë, me zyrë në Amerikë, edhe kemi fitu një çmim si arkitektat e komunitetit. Jo veç për faktin që po e fitojna një çmim, po me ditë që Bubble është u respektu dhe të u vlerësu si hapsirë, definitivisht na bën për me punu edhe ma shumë, për me rritë ma shumë edhe Bubble si iniciativë, po edhe për me pas hapsirë me dhonë ma shumë të komuniteti LGBTI. Çmimin për demokraci i për të çdo vit nga KCSF me qëllim të njohjes së kontributit të organizatave dhe individëve që janë angazhuar përgjatë atij viti në afrimin të drejtave civile, sociale, ekonomike ose kulturore të grupeve të ndryshme të qytetarëve të Kosovës, kështu duke demokratizuar tutje shoqërinë tonë.